Investimet e realizuara për gjatë 2018-s në bashkinë e Malësisë së Mallë ishin objekt kryesor i debateve në mbledhjen e këshillit bashkiak. Akuzat të forta shkuan në drejtim të administratës nga këshilltari demokrati Sarama, i cili tha se investimet në raport me të ardhurat që mblidhen janë në disproporcion. Ai shkoi më tej kur akuzoi se janë kryer vjedhje në investime, ndërkohë që Malësia e Mallë po përsekutohet si nga pusheti vendor dhe ai qendror. Të gjitha investimet derim sot që janë bënë Malësinë e Mallë, tash 4 vjet që po thuti zoti kryetar, nëse do të vendor prokuroria e shtetit aty, jo, një sekond se kjo nuk bjen për shtat ty. Jo, mos e evakuo. Nëse do të merren, do të merren nën hetim këto investime që janë bërë, sepse ke një rrugë në Reç që është 1 km 200 metër, vetëm një rrugë ke aty që është 760 milion fondi limit në rrugën e Reçit që është 1 km 200 metër. Unë në Sterbej që janë shtru 2 km 100 metër me 220 milion lek të vjetra. A imaginën që të më thonë, e ke ma shumë se 50% të vjellun, hajni e pastër në Malësit Mallë, me 20 milion euro që kanë hinë Malësit Mallë, ashtë hajni e pastër. Vetëm merë edhe investimet që janë bërë në Malësit Mallë janë me të marë vaj. Nga këto investimet e famshme, nga politikat ekonomike që vjellimit, Malësit Mallë ka rritë mirëqenjen si në vitet 70, 80, 85. Malësia e Mallë është e përsekutume, është e diskreditume, është e nëpërkamon nga pushteti vendor, nga pushteti qendror. Një tjetër pikë që u prekishin edhe bimët medicinale që sipas këshilltarëve të Selisë Blu në Malësi të Mallë çdo gjë u jepet dhe kalon vetëm përmes një grupi individësh për interesa personale, ndërsa vijojnë të marrin bimët fshatarëve me çmime çesharake. Në këtë mbledhje këshilltarët e Këshillit Bashkiak të Malësisë së Mallë nderuan edhe 4 figura të njohura të kësaj treve, duke u dhënë titullin e lartë qytetar nderi. Gjovalin Shkurta, Jametosja, Myftar Cubi dhe Kolbuçi pas vdekjes u nderuan për kontributin e dhënë në fushën e artit dhe kulturës, në studime gjysore, si dhe në lartësimin që i bën trevës së Malësisë së Mallë.